Që nuk besoj se dashuria jote kundrejt Lorit ka qenë aq e madhe sa është bërë. Ti nga ana jote dhe nga I saj. të më pëlqy shumë, i konceptoke gjonat, aman me gjërësisht kam qenë unë ai që e kam bajt atë afër. Sa ka fajin ajo, ta ka fajin ky. Jo, unë e di. Ajo ta xhongleroj si të doj. Ky duhet të jetë ai që Thot jo. Dhe ajo, vallaj. Ka intereson asaj ja është që të jetë mashkull. Nuk besoj se ka shumë teka. Gjërat që folsha unë me të, shkonte u sqarote me Rozanën, me Livjen. Ai ke diçka këtu brenda me vajzë tjetër, nuk du. Je thjesht një emër për mua, it's okay. Ma më jep bezdi që shikoj djalin, un kam qef. Që e kemi qef. Kam afeksion. Kur e afeksionova zemër se tre herë keni folë Po, gjithë po tre herë po e kam parë edhe nga televizori. Wow. Nuk është se më ndikon fare pjesa që thot Lori. Jo, Edhe mos nga ma qaj gjumi, alli, Lori, mos mos ma ta qaj shit alli. këtu pallavra, dashuri e madhe. Se po të kishe dashuri të madhe në momentin e parë që dilte një nga shtëpia, fishkëllej edhe ti bashkë me ato fishek të dy. Di çfarë të bëj, normale bën këtë skena. Ola, po i flet dikujt që unë e kam tradhtuar, ai më dërgoi lule. Unë gjërat e mia gjitha i kam realizuar në jetë. Në të vjen keq ty, në të vjen mirë, mbaje. Zemra jam hartuar unë me atë këtu brenda. E ka pjesë inati dhe nuk di se si Të më bëj mua të ndihem keq. Tani më dhe me Olën, Ola dhe shumë ditë me mua, se Ola që nga dhe intereson me gocat. Ola, po ti vërtet s'ke pas tek me goca? Se se ti jam. Ha, nisë ti. Po, rëndësi ka për ti të marrë frymë. Mua nuk më intimidon dot. Ai më ka propozuar unazën aty, edhe i thash jo. Po ta dha një unazë mirë. Do të më jep atë unazë që ndëron ti. Kur ke pasigurim veten tënde, do merresh me karakterin e tjetër kujt. Me mu kujdes, se qa fletë qa qëtë me S'kam shpirt, a u kry, a u kry. Nëse do me fol me mu, fol me respektin maksimal. Po nisa, me fol, do flas shumë keq. Dhe kaq keq. Do flas shumë keq, jam shumë i mbushur, kujdes me mu. Unë jam mbushur. Po kur të flasim me mu, mos të mungoje respekt nga ana saj, se unë s'kam bë asgjë të keqe. A bëj me njerëz të tjerë këtu brenda shtëpisë, është punë e imja. Unë jam këtu për ta komentuar. Ti se çfarë bën. Unë jam këtu për ta Është komentuar. jeta jote. Unë absolutisht. Nuk du me pas punë me ty brenda kësaj loje. Edhe unë me ty. As Në momentin mos që bën atë, Se unë qa e bëj komentoj. Ajo është shkaktare e krejt historisë tonë. Vjen te mua Nuk sot du më të vish thua më, pse kaq. puthe gjestin. Po. Qa mendon se Vazhdo janë? bëje Ti pra. lë thërrime nëpër shtëpi, duke lënë të nënkuptosh që ka akoma diçka. Sot më çmendi mua. Burri si unë, në jetën tënde, sa ta kesh jetën, Kështu më kanë thënë të gjithë, më mirë kam Okej, gjetur. si unë s'të vjen më. Uroj që ta gjesh më të mirë sonte. Mos se vi fare në diskutim, më mirë se ty. Pak e sulmoj edhe bëj mu ndjek kështu, ajo direkt nxjerr kokën. Po të bëj o llum, o llum i llumave çunave këtu. Mu mos ma thuj më këtë fjalë, se vetë Ah, fytyrën të tënde. bre tash, ja. Kaq po të them. Edhe me lojra të shëmtuara, me goca të tjera. Se qa bëj me Para goca syve të mi, tjera? Se edhe qa mos bëj me goca tjera di unë. Mi thot ca gjana, që s'di domethënë, si për typi dot. Mundem me duru ofendimin nga një njeri që s'mund t'ja kthej. Sa të tallesh me mua janë tallë tre herë me ty. Bravo qoftë. Okej. Unë e kam kuptu. Shumë çakis të E kam kam. kuptu se si e për mu Shumë çakis të kam. Folën e fjalë për mu, me mungesë respekti do të Të gjitha, nuk e di çfarë të gjitha, çfarë të S'kam nxjerr? degeneru kanë hala çfarë kështu që. Çfarë të nxjerr nga goja do jetë me mungesë. Ke lojën tënde, ke rrugtimin tënd, sukses e bëj çat të dush ti. Njëjtën gjë duhet edhe nga ti. Unë e respektoj Jolën si tip. Është femër o vlla, me plot kuptimin e fjalës. Tani ti s'ke gjë me mu. Këto ndryshime o lor. Je i shëmtuar. Pse është me ditë mirë me kë ka punë për atë zot. Si Spartan. Se më merrte vetë, më merrte dorën dhe më rrotullonte. Ja pus një mua në rreth ballit të ishte. Lori ka thënë ti je mashkulli më i ulët në gjithë planetin. Ç'u kërkon ajo nga i kur i thot atë fjalë? Po ti pse s'e bandej dhe më merr mua për të thyer? No! Po. Pasha zotin jo. Shumë keq, është gjë më e keqe në botë. Të shikosh para syve tu, mes të kamerave, djalin që ti do me një vajzë tjetër. Apo vjen se byti mali, shpirtin e kam pitë hali, apo vjen, po du me, Nuk po mundem më. edhe po të dua unë, kjo zemër nuk ta fal. Pse të kesh ndjenja kështu dhe i shumë? Pse të bësh gjithçka për njeriu që do kështu dhe i shumë? Pse?